Sektori jetimit dhe veprave penale në fushën e krimit ekonomiko-financiar dhe korrupsionit në prokurinë pranë gjykatës së shkallës së parë Shkodër kërkoi vendosjen e sekuestrës preventive mbi rreth 25.000 metra katror tokë llojit pyll në rasën Balizisë Malle. Kërkesa prokurisë pranë gjykatës së shkallës së parë Shkodër që regjistroi procedimin penal në mars të vitit 2016, shpranuar nga gjykata rregjisor Shkodër me 25 prill 2018. Kjo sipërfaqe ndodhet ende regjistruar në favor të përfituesve të vendimit të kthimit dhe kompensimit të pronave ish-pronar. Hetimi treguan se vendimi i komisionit të kthimit dhe kompensimit të pronave ish-pronarve rreth Malizisë Malle, me anë të cilit janë kthyer 53906 metra katror tokë llojit pyll, në rasëm janë të falsifikuar. Hetimi sipas informacioneve të prokurisë ka ardhur si shkak i padisë kryer nga personat të cilët kanë kryer blerjen e parcelave të kësaj sipërfaqe ndar sipas kërkesës së blerësve. Nga ana e hetimit rezulton se transaksionet e kryera nga ana personave përfitues të kësaj toke, personave të tjerë që sipas hetimit rezulton të jenë rreth 20 blerës. Nga hetimi i kryer rezulton se transaksionet e shit blerjes së tokës nuk përputhen me dokumentet ligjore, pasi personat në fjalë pasi kanë bler tokën në zonën e rasës kanë pasur në vështirësi në plotësimin e dokumentacionit për kryerjen e kalimit të pronësisë, çka ka çuar edhe nisjen e hetimit nga ana e prokurisë, e cila ka ndeshur në procedura të paqarta deri në falsifikim dokumentash. Kjo ka bërë që prokuroria të kërkojë sekuestrimin preventiv të 25.000 metra katror tokë pyll në rasën Malizisë Malle. Sipas njoftimit zyrtar nga prokuroria, ku prokurore çështjes së Shblerta Hamza ka ngritur akuzat për falsifikim të dokumentave ndaj dy shtetësve përfitues të pronës, sipas vendimit komisionit kthim kompensim pronash ish-pronarëve, si dhe veprës penale, pastrimi i produkteve veprës penale ose veprimtari kriminale, ndërsa po të unë dhe funksionarët publik mbi procedurat e ndjekur nga anë atyre.